Çka ka thonë Zelenski, kjo është për turp. Unë shpresoj që Zelenski t'i bjen që ki postim, shpresoj, edhe ta përkthen shqip, i thom direkt, ti je një njeri, s'di çka me thonë, s'kom koment, po ti je njeri bajatshëm, se duke të përkra ty, Kosova, kundër luftës me Rusin, e ti na i bon kështu neve midis Beogradit, ti je qesharak. Thjesht qesharak. Dhe keti i bi pishmon, edhe shpresoj që edhe Albin Kurti i bjen pishmon duke të përkra ty kundër Rusisë. Po, bash në këtë kohë ti duhesh me pranu Kosovën shtet. Po ti s'un e pranon Kosovën shtet, se ti moti e shdasht me hin zgjedhje presidentit në Ukrainë, po se ke bo, jetu e vazhdu, edhe faktikisht realiteti sikur Putini që shka thonë në këtë rast muj me përkra edhe Putinin që thot ti je president jo legjitim. Se ti faktikisht zgjedhjet i ki anashkalu faktikisht, a? E ti shkon Beograd aty edhe thu, jo, nëse pranojnë Kosovën Republika ne kenej. Po get që Trumpi mirë ta ka bo, Amerika mirë ta ka bo, ti e ki përkrajnë Evropës, po kjo s'vlen kur gjoheq. Edhe kështu që unë e besoj që Albin Kurti dhe qeveria tina, edhe në që se është me LDK-n, me Abdixhikun që mos t'jo përkrajnë ma si popull. Menimi jem është, masi që to i ki boti në Beograd.